Faleminderit. Ktu mbyllet seanca për sot. Një muaj sherr për një orë fjalim të kryeministrit në kuvend. Kështu përfundoi përpjekja dhe paralajmërimet e opozitës për të vënë Ramën përballë përgjegjësisë për lidhjet e tij me ish zyrtarin e lartë të FBI-së, Charles McGonigal, pasi bllokoi për disa javë seancat plenare me bilbila e zhurmë, paralajmëroi revolucion dhe u përballë me përjashtime që nuk kishin parë kurrë në historinë e parlamentarizmit shqiptar. Opozita ishte pothuajse e heshtur në seancën e 2 marsit. Mocioni me debat konfirmoi se Rama nuk do të përgjigjet për çështjen me McGonigal. Ai ndoqi të njëjtën strategji të daljeve në media, nuk pranoi të nënshtrohej pyetjeve të interpelancës dhe mbajti qëndrimin antikushtues se komisioni hetimor nuk do të ngrihet. Megjithatë, gjatë fjalimit të tij në sallë mbizotëronte një qetësi e pashpjegueshme nga ana e opozitës. Pas fjalimit të 45 minutash me epitete e ironi, kryeministri Rama u largua me shpejtësi nga salla e kuvendit. Kjo shkaktoi reagime të vakta nga deputetët e opozitës, të cilët u mjaftuan vetëm duke kërkuar ndërprerjen e seancës. Sigurisht, kërkesa e tyre u refuzua dhe seanca vijoi në një sallë thuajse të boshatisur. Në debatin për çështjen me McGonigal ishin regjistruar për të folur në kuvend 97 deputet, nga të cilët 44 ishin të opozitës dhe 53 të mazhorancës. Çdo deputet kishte të drejtën e fjalës për të paktën 10 minuta, çka do të thotë se kjo pjesë e seancës do të zgjaste mbi 16 orë. Në fakt, seanca zgjati në total më pak se 10 orë, duke përfshirë edhe fjalimin e gjatë të Ramës. Kur e gjithë vëmendja e opinionit publik ishte përqendruar në kuvend dhe pritej që opozita ta vinte kryeministrin me shpatulla pas murit për lidhjet e tij me Charles McGonigal, seanca 2 marsit u mbyll me qetësi në orën 9 të mbrëmjes, kur në anën e opozitës qëndronte i ulur vetëm deputeti Ferdinand Xhaferri. Sigurisht që këto vite kemi mësuar që